Ener, çago, jam agoni edhe, shpeshini, jam nuk pak më ndrejsh për shkak se sonde, po shkoj në Gjirafa Tap Quiz, pra sot është dita për me shku në Tap Quiz edhe po du me vlog pak do sene që të shnet! Sonde, bra, po shkoj atje, jam i ftuar në emision edhe me bo magji, edhe nejtë në kohë me jin quiz edhe po shpresoj që numër një knaqëm edhe me juve live aty, ja u qaj krej linkun e sene në për Instagram, edhe numër dy po shpresoj edhe që fitoj në sene. A bile që një mu jem kalu që më ka fitoj sene, të provoj bile që tash apo fitoj diqka. O, shnet! Po që të jenë për tash, për sene tjera, ka me vlog pak që aty, edhe keni me pa edhe që është studioja e krejt sene. Kështu që të shkojmë që tash, njës nga për Prishtin, edhe numër dhe të ha diqka sa alas këmë ngërë bukë, se më njëzë u qëva me go stream sezonën e 2 Fortnite-is. Ju s'këmë ragon Magic nëse brejnë e Battle Play sceneri. Shkujna, vazhdojmë. Edhe një menë, nëse ju përqenë që kjo video, bëjnë like, subscribe, edhe shkujna. E kum dal gjerimin që pjesë, ama që të jam bo, kum e të vyjt kejt pudra për me ma mlu krejt hunën, përgjaj se huna e madha, ama e kum prej bashkë të dhe s'ku mujnë me gjiru qatë pjesë. Vlogger katastrofi, më brej se vazhdera me veta. Mi e zdo po kumë të masë. 5 minuta. E nga gati? Po. Për 1 minutë jemi të lutem pozit, Agon. It's very important. Armand, më shpejt, please, leja sa më gjatë, le të duket kabli. Agon? Okej, erdha, erdha. Hajde. Qe? Hajde, Armand, please. Kur të kemi hymë abones, nuk do ndodhi sot. Në pozit, mos të shumë zora. Mi më rëma bashkë shikus. Që gujena pro këto në emision që për juve që ju ka ikë emisioni e kene linku në description, kom e do në linku në parë në description për me shku krejt këtë live stream më në me pa edhe me i pa krejt pjesë. Edhe tash, po du veç me i marë disa pjesë kryesore për emisionin me i diskutu e kum bo edhe një magji aty që kene me pa edhe masanej kena me shku edhe me pjesën tjetër vlogu. Për që ato, te këqyrëm emisionin më shajtë ka pasë te për shumë surpriza edhe te për shumë në knaqë. Kështë që vazhdojna me qitë pjesë. Duna me dalë të befasia 2 të mbrëmjes edhe një veçantë shumë e 2 të mbrëmjes e natës së sonme. Qysh ju pa të mpremtu, sot për herë të parë jemi 2 veta në emision live. Edhe kështu që kam knaqësinë sonte me ftu Agon Gashin, Gamerin. Okej, okay, që të dëna një të regu juve që të? Jena marrë vesh si qysh më u prezentu. Mas pari më kanë pyta dënë me të prezentu si Agon Magic a si Agon Gashi. Unë e kom zxedh Agonin, ose Agon Gashi, përshkaj se Agon Magic nuk kom qef në mëthirë si njetë për dëtshme. Agon Magic e kam e shi zërnejmat online që i marrë. Kan pas me më thonë, pra më fillim me më thonë magjistarin, vlogerin, youtuberin, edhe
Fisnikun, përshare se jam top 100 lojtar të matë mirë, kështë që jam edhe Fisnik, e kam gradën Fisnik, edhe kam pas me mi planifiku krejt, të të katërta me mësonë, edhe më thëmë me thëmë, u ljodo, ajde, ajde nga Shqipra është, që ke u konë plani, që kena pas me bo para kësaj, që kena bo më proba, po më thëmë tha, dhe eftoj më skenë, ajde nga Shqipra, edhe në thash, shit, ndoke që te përzive pak, edhe që të rëshini që do një në skenë. Blogerin, lojtarin edhe fisnikun, fisnikun i cili e ka fitut. Edhe pra që të i thanë vesh ajo regjisoria, që ajo gruja që ke, që ajo femna, ose që ajo qika, ose cëllën epitet me daje. Nejse, që ajo femna që është regjisore, ajo i thanë vesh pra thuj vlogere këto, ajo që thanë blogere për nejse, s'ka gjithë. Që kjo është vesht pra paskin të drëgjë si që ka ndodhë. E dim që ki përgati diçka speciale për sonde, a mund është me nga bo nëj trik, nëj magji, diçka nëj sen? Pa problem. Pak me nga më mahu barabari, pak para pytjeve. Okej, okay. Që po tregoj pak, po mënona me të bo presion si një që është po bon 5300 veta. Okej, okay, 5300 veta i kemi kjo shumë rëndësi. Një sen qëtu, këtu në monitor nuk shijet pytja. Monitor është delay i barabart me delay në që e keni ju në për shpia. Na e kena një monitor tjetër aty në skin, që mundu me i pa pytjet edhe përgjigjet së latë jenë, edhe e kena një monitor tjetër. Në nësëm këtë monitor e kena pa si njëtë si jëtë që keni pa, edhe qëto anë është përshin një 5300 lojtarë. Edhe na, gjatë emisionit, kena kumenu me i bo 6000 veta gjithë qysh. Këmë dashtë me, one këmë pas qëllim që 6000 veta me hinë kujtës. Dhe pra të shka e cejka aty për 5300 meter dhe isha 6000 veta, po një 6000 veta! Nej, shumë sa një mirë është kjo. Komi marrë këtë letra dhe tash, opo. Ty komi të vo si një antar, si një pjesmar, si një kujtë. Vo si një antar, si një pjesmar, si një kujtë. Okay. Për e parë tash, ti jenë atan. Okej, okay, nanën e publikut. Të nanën e publikut. Nice, super. Ti kena me tabuat presionin që kena na kur lujna. A i gatshëm? Po. Gatshëm? Agon, vetëm pak. Po më thot regjia. Okej, okay, mikrofoni mra pa mëse prek se përbëm pak zhurm. Okej. Okay. Kështu që kujdes pak në lëvi. Okej, mëse prek mikrofoni mra pa se përbëm shumë zhurm. Okej. Që e dhe njerë. Okej, okay, mikrofoni mra pa mëse prek se përbëm pak zhurm. Okej. Okay. Kështu që kujdes pak. Okej. Okej. Disa çështje teknik. Okej. Që duam ja sek patjetër. Drejt për drejt. Drejt për drejt. Okej, okay, çet provojmë diçka me këto letra. Po e sheh që ka letra ndryshme, nuk ka lidhje me CLA, apo po e sheh edhe kamera që ka letra ndryshme. Çto që çka kemë bëu, është nëse Common Civic shko edhe bën e gishtin kështu, okay. Edhe s'ka lidhje me CLA, veç prekeni letër, veç prekeni ona. Veç prekeni ona. Po prekeni letër. Okej, okay, prekeni ona në cilindër. Okej, okay, qëta, mund është me marrë edhe me po? Po. Okej, okay, shikoj, edhe le të tregoj edhe kamerës, le të shë edhe kamera. Që, pësho? Okej, okay, unë e mos me po. Prive që në këtë nuk pëshemi, është pika diamant. Unë asë pësho asë një transmitim nëse... Po, s'pëshe agoni, nuk pëshe agoni. Nuk asë një transmitim që më ime po. By the way, në sërëzit nuk ka asë një transmitim. Ai monitori për parë nuk në qëtë vedën, në qëtë veç sarë në veta jënë edhe në qëtë ranglisën, ndërsa në monitori tjetër në qëtë veç pyjtjet edhe përgjigjet. Që ke për para që e në ka ishin një është green screen, krejt. Okay. Shtu që e i ki letrën prap? Oke, okay. I kene ka ishin që është tash që kena me bo është veç le këto, s'ka lidhe. Oke. Okay. Edhe që është tash që kena me provu? Edhe... Tonistika... A i me ta regullu pak toni mrapa? Magjin, e kom një person, a? Okej. Okej. Në qëra që ndodhe njemi live, akon shtu që duna me ta ndrejt zoni se... Në shkalli dhe live është. Live streami ka këto. Shtu që letrën e zjedha. Po provoj për i përzi pak letra. Edhe qëre, ekipa shpesh magjisar që mënon me ta gjell letrën tonë. Që po në shkujnë adhe me gjell letrën tonë për shambu. Që ta... Pelluna më brëmavona, më në shpe që durën kështë? Po. Edhe që të bojmë kështë? Jo një letër, unë me ta gjerë letërën tonë jo, po më nona ti me gjerë letërën tonë. Kështë që a më nëshme thonë stop dikon? Okej, okay, stop. Okej, okay. Edhe të shkojnë atë të tabujna. Qështë është të quizi i ki 4 opcione, apo? Po. Okej, okay. Qështë i kena 4 letra, më sarëni, po ishe edhe kamera që i kena 4 letra. Po. Në quizi i ki 4 opcione, edhe i ki 10 sekunda për me të gjithë alternativën e cakë. A i gatë shumë për mu po pjesën e publikut? Ua, më ba stres agoni. Okej, okay. 10 sekunda i ki të gjithë një letra. E gjitha. Okej, okay. A e është kjo letra jote? Jo.
Nuk është letra ju. Kallëja ka merë se cila është letra? Që kjo është? Po nuk u konë letra jemë. Nuk u konë, u konë pika, po? Po, u konë pika. A ma e dinë qka është? A që ta bëjnë pytje edhe matë letë, ma si që kërke pytje e vështirë gjej letën të tonë? Po? Cila është, cila t'jen letrat ma të mira më përker? Pik. Pika, merë me shtë në pik. Ua! Ua, kthej ka kamera agonë dhe kalzoje boni me fasi. Kështu që i ka 4 pika agoni, njona pe aty më kon pika që unë e këmë zjedhë. A ma është, a din qka edhe të shumë se cila u kon letra jote? Po, okej. Okej, qëre? Nëse edhe kamera e shë? Fakt që kjo u kon pika që unë e këmë zjedhë. Pika, diamant. Edhe që të janë, që kjo është quizi. Edhe për shë e qëfar presion e kena na? Po, presion shumë i malë se sekonda pak me mujt me zjedhë njone pe alternativave, në pytje jo shumë kleta, po jo dhe shumë fështira. Pra që ke trigo, po shpesi si ju ka bëqy që ke trik që e këmë po. Po ta është edhe vazhdojna me quizin që u konë këgja interesant. Vazhdojna edhe me disa pjesë që të bëjna reaction. Agon, a je gati për një intervist blitz me pytje shumë shkurta, me ti matë dijet në kore ale me përgjigje sakt pa sakt? Qëta pra me kam bëqit quiz, më kam tregu që kam me bëqit quiz, nuk më kam tregu se cilat jënë pyte, për është krejt qëto pyte jënë qëtë për qatë i këmë dit, nuk më mi kanë tregu pytet ma herët, mirë po kanë thonë që kanë me ma bo një bëgjec pjesë për me 5 pyte. Në da të shkjo është një pjesë vetë e të me. Okay. Më thonë, unë të tregoj pytjen, përgjigja jo të është sakt, pa sakt. Ok, në regull. Fjali është? Ok, hakmarja, hakmarja. Ok, po, duna më t'i bo pytjet shumë shpejt. Ok. Shtu që, i kemi 5 pytja, agon. Përgjigja është sakt pa sakt. Pytja parë është, alfabeti i gjuhës Shqipe ka më shumë shkronja sa i gjuhës Angleze? Sakt. Bravo, agon. Diagonalja e faqës e kubit është e barabart me diagonalin e kubit? Diagonalja e faqës kubit është 1/4, diagonalja e krejt kubit është shumë ma e gotë, është shumë... Nejse, matematikë. Diagonalja e faqës e jo nuk është e sakt. Pa sakt. E pa sakt, po. Djeli është një yllë gjogj? E sakt. Është shumë gjogj. Për juve që nuk e dini, djeli nuk është planet, është yllë, edhe është yllë gjogj, është i vogël. Edhe pse është shumë i madh në krahasim me planetet e tjera, është shumë i vogël në krahasim me yjet shumë distancë. Bravo. 5 faktorial është më i madh se 100. Për juve që nuk e dini se çka është faktorieli në matematikë, faktorieli është më i çajin pikë çuditse, edhe i shumëzon krej numrat prej çati numri deri në. Që mi vjen 5 faktorieli është 5 herë 4, herë 3, herë 2, herë 1. Pra i shumëzon krejt numra 3, prej që ati numri deri në nishe. Nëse e thu 4 që faktorier, bot 4, 3, 2, jo, kalaj. 5 që faktorier është 5 herë 4, herë 3, herë 2, herë 1. Që nëse i shumëzon 5 herë 4 bëjnë 20, herë 3 bëjnë 60, herë 2 bëjnë 120, herë 1 120, herë 1 bëjnë 120, është ma i madhë se 100. 5 fakt po, 120. Logo e MSI është një draguaj kuq. Po. Pasakt. E që të do të me fulli, qka? Ka e vish pak, si që të më keni prejkë, diva. Numër një, qërën e t'ju kalë zëjdi, qka? Mëse këshërën e diva desktopin tem, po këshërën e foton që e kom desktop, pra e kom dragonin. Nëse këshërën e të loading screen-i i parë, që e kom live stream starting, e kom pause, me dragon, nëse e marim me ne këm pas ki dragonin që është dragoni i kuq, që është në gjyra e freaking kuqe. Masanej e dini edhe njësën tjetër që mzdia e marim me, po u kon edhe njësën tjetër që u kon lodra, me në vedhe lodrën të marim. 2 hours later. Mori pa ku për me gjithë, po që një ka e shini, edhe dragoni këto lodrë është i kuq. Pra të i pa dhe ndëgjojset e mija, jënë të kuqe. Edhe një të nko, edhe dragoni këtër jam e saj njëzën. Njëzën, që të pak për mbjen teoria. Po qërë edhe, ko akolla është dhe kuqe. Që përdu me thonë me këtë sanë është që sja o pranoj kër që dragoni i MSI-t është i argent. I kuq është. Dima, komentoni që të, a është dragoni i MSI-t i kuq, a i argent. Edhe tregom një plumës që të përmes. Nejse, vazhdojna me emisionin. Me pyetjen cila nga këto nuk është emër i anijeve të Christopher Columbit. Edhe në pyetjen e 9 ka hi graniti. Që kë graniti kër e posh, foton e sojnë në rangli, erot foton e ti, what the fuck, foton e ti
E pashi shiri edhe shumica e trive që kanë ardhë aty ishin shikues mi. Pra çka kum thonë edhe në emision që ky graniti është shikues jam. Graniti është i dyti me 8139 pik, edhe blerimi prapë është vendin e tretë me 8047 pik. Graniti po duket shumë i rinë foto, për ndryshe. Graniti, nëse është shikues si jam i granet. Graniti po duket ti aty në që sa e ka mësuar historinë e Christopher Nolanit. A është shikues i jot apo? Po ndonjë se shikues jam në granet, gjithçysh do më po tu e maj top 3 shëm pyetën e vet. Okej. Seriozisht është shumë kundosh graniti për me fitu se e pash që është në listë, e pash që është i ri edhe shikues si jam e thash hajde granet, për të jam, hajde granet. Bravo. Pjesë rrugëtimit është fundi. Pjesë rrugëtimit është fundi. Nëse pe kuptoni referencën pse thash këto pjesë rrugëtimit është fundi, është për shkak të Avengers, që thot pra Iron Man që ja bën që thot nani part of the journey is the end, në Avengers Endgame. Për çfarë thash? Çfarë? Kështu që vazhdoj me pyetjen e 10. Edhe shumë çfarë thot pyetja 10. Vetë shon pyetjen e 10. Nani frym boni gati. Cili nuk është numër i thjesht, ose numër prim, është fjala, pra cili është numër që plotësohet vetëm me vetveten edhe me nishin. Pra, cili prej këtyre trijave, pra, cili prej këtyre nuk është numër i thjesht? 29-shi, 57-shi, 97-shi, apo 49-shi, cili prej këtyre është numër prim, ose është numër i nuk është numër prim, ose nuk është numër i thjesht. Okej. Pak e këmë përzish të, për që këmë dosht me thonë është për cëllë për i qëtërë numrave. Nisë në onë që 57, 97 dhe 49 nuk është numër prim. Për juve që më dërni me ditë ma shumë, numër prim është ose numër i thjesht jenë numrat që mundën më plëpjesu vetëm e vetëvetën edhe me nishin. Nisë në onë që plëpjesu vetëm me nisë në onë qënë edhe me nishin. 97 që plëpjesu vetëm me 97 qënë edhe me nishin. 49 plëpjesu vetëm me 49 edhe me nishin. 57 është numër që plëpjesohet me 4 numra, me nishin, me vetveten që 57, me 19 edhe me 3. Për shkak se 57 pjesë për 19 bëjnë 3, edhe 57 pjesë për 3 bëjnë 19. Për çdo 57 nuk është numër prim, për juve që nuni pikado e dini çto është shqiptare. Pra cilë për këtëne nuk është numër i thjesht. Numër i thjesht. Edhe dole alternativa e sakt, përgjigja e sakt është? 57, pra 19, herë 3 bojnë 57. Shtu që përgjigja sakt është 57, edhe shojmë kush janë fituesit e natës e sondme. Edhe qëtu, kre posh... Bravo, Granit. Graniti mori zemër garant për fjallëve të agonit. Edhe Graniti e fitoj qëtu e mërë venën e posh që e mërë televizorin, që e mërë zemër për ndohet për fjallëve të mija, që seriosisht shumë ndosht. Edhe masari, mas emisionit, kur e ku marrë edhe me këqyrë telefon, pra njëri një ka ishin një në ekran qëtash, më ka shkru mesaj edhe më ka bu që e ka po edhe krejt, edhe e ku më pa edhe në prej mesajve të kalim që ku më full ma erët me të. Shtu që granitin e ku e po që shiku si jam një kështë e i vjetër, që ato bravo granit, shumë rime për ty. Edhe që tu pra vjen pjesa e surprizës që nuk e ku më ditë, për juve që dori me ditë, nuk e ku më ditë që, pse, për dhjoj, nuk e ku më ditë që kanë me më bona i surprizë. Kom dasht me më bo surpriz, kom dasht shumë me më bo diqka surpriz dhurata si qka dhe, po se kom brit që kanë me më bo, si dhe mos me surprizin që më ka arë. E dim që na ke kritiku ka pak, e dim që na ke thonë, jo, kjo është kështu, na ke qitë dëmangësin, pa, na ke thonë bërshamu... Interne. Interne, inerte, avdin, po mirë ki bo se, agon, se cëllin njeri ka mangësi. Normal, one pesho presionin këtu pesho, edhe ma herët paka shumë, kom nga bute pyta e fundit, cëla nuk është, apo cëla është, po e shumë. I kum pyt, a i keni pa video në tem, edhe i kum pyt, se a i keni pa video të mijat parë, për shkaj se e dinin që video të parë, kum bua dhe hajgare shumë me qëtë dojtë, si ka bëj këtë ke interne, inerte, ty, dy, e që si sene, edhe masanej, i pyta, kër kum shku në emisjene, kum bua, a i keni pa video në tem parë, tha, i kena pa video në tone, me njerë si ka dalë. Mas parë kena po video në tone, edhe i kena po edhe nga ka bëqy shumë, kena doshme në po apo vazhden, e këmë vazhdu edhe për atë që më kanë thirë në emision. Për ato, ju më ka thëmë që këta i kam po krejt video të mija. Meri fatim e krejt i kam po video të mija, edhe për atë që
Trejt që ka këmë thonë e kanë ditë. Na për përnër më e kësitë, dhe gjë. By the way, nëse e në ka e këshimi që të video, e që këshimi, e një mirë, shimi e dhe tjera janë. Edhe tap quizi ka mangësi edhe Kate ka mangësi, kështu që po shkem të u bo perfekte ma perfekte çdo ditë. Po shkem të zhu më mirë. Po duna me cek që do ti ki mangësi. Kate ka mangësi, po nisan që ai din a mundesh na tregu cilla mangësia jote, cilla ti mënon? Ni mangësi. Cilla mangësia jam? Vetëm një. Uha, një prej shumë. Është çik gut na kanëra. Çajë është mangësia. Jo, kon, jo. Karrigën dagon. Oh. Ka rikën agon e ki shumë të parahatshme, shumë dërt e ki. Ti e gamer, ti... Edhe qërëva një pëtyrës. Mas pari po më thot gamer, që i lujlojnë ato dhe jëmë gamer, po ma përpara jëmë magjisor se sa gamer. Edhe nëmër dë, kur më thash të e ki shumë karikën e parahatshme, të vini karikë ma e mirë, që të e këmë ditë që më bërë më bodhëroa një karikë, përshak si qatë are hender, edhe më bjen një paketë. Çatë, edhe çatë janë nisë edhe këshyre kamerë. Dhe këshyre karriken. Shëri shëri këshyre karriken. Je njeri që ullësh aty, je youtuber. Je lojtar i tep kuizit edhe lurmi një karrik po borahat edhe... Për juve që nuk e dini që dani me ditë që cenë, one luj pranë në karriken e kuzhinës. Që kë karrik? Është karrik e trepezaris. Nuk është karrik për lojna, nuk është karrik për kurgjë, po është veç karrik që one... Hajna buk që e kena për trepezari, tavninin që e bërdori është tavninin e trepezaris që e hajna buk, po në shërëzëj për me majtë se tavin tem. Për atë shkak, që kemë koni e dhërat shumë e mirë sa ardhëm për mu. Dhe tjep stresa e karik, ti dosh me menu qysh mu përgjigj sakt në pytje e këto tripat, me një karik i jo të rahashme. Tjep quiz edhe gjyro... Këqeni një gërë që që këmë boftirë. Alfa 50 e jep një super karrik për agonin, mi e kryu komoditetin matë mirë në botë agonit. Pa, që kjo konë shumë e mirë, dhe masa një kërë më ka ardhë mesaj prej familjarëve të mi, e kam pasë si qëfar karrik e është, dhe kësh blerën kësë gjatë nalë që kjo karrik. Dhe që da fanderit gjirafës, fanderit gjirafa 50 që për këtë dhurat, edhe që kjo dhurat, halja nuk ka ardhë në Mitrovicë, për shkak se ngajni çatat. Karriga është si PC gamer, është njëra ti karrigave. Pra, u kon shumë erun. Edhe nuk un pas çysh me mat, për shkak se un pas mas vetës me shkon në fush Kosov, mirë po unë nuk shkova në fush Kosov, për shkak se po më unë nuk u ktheva në Mitrovic për me pru karrigën, po shkova në fush Kosov, edhe nuk un pas çysh me mat. Për atë shkak jena marr vesh me ta me ma pru me delivery karrigën në shtëpi. Që halo nuk më ka ardhë, edhe dëna me prit, edhe e pres që besoj se nesër vjen, në kanë kontaktu që po mduke nesër vjen, për juve është sëd, edhe me marë pro karriken, edhe me e bo unboxing, edhe me bo setupin, edhe numër 3 me janë gjitëset e gjirafa 50. Për atë qka kështar keni me parë shumë shpejt me përmbajti. Shkjo është krejt. Për që do shkjo është videoja që është Krejt Reaction, nëse dëni me pa Krejt Livestreamin, që ka shumë foret mira pyetjet e Krejt, ja u lloj linkun në description, edhe bashdojna me video normali, me vlogën, masemi mas emisionit. E djema, veca e kryta quizin, që ka shumë i mirë, për shpresoj që jeni këtë këna, që kene të marë rekorda, jeni marëm vete, 6100 veta keni një quiz, të në ato sene, në keni luj. Numër 2, më dhanë që problem, pra një karrik. Pra që kjo është një karik që ku kom edhe stikera, që mi ka njep stikera të këtu gati për me një gjinë në shpe. Edhe numër 2, kom e bo gati, kanë me marrë me nga dërgu në delivery, për shkak se shumë eronë, e ju e dini që nuk jam edhe qash muskulatës. Për që da, këta kanë me marrë dërgu në delivery, bëse i qëtë dit, edhe e marrë dhe mund të je krejt e boj gati. Për deri sa, e shi një krejt mëntimin edhe këtu sen i bëjme një vedë në damas. Po fajmë derit krejtve që i një konë që të livestream, krejtve që i një knaqë, hene gjdo javë martë e mërkure ejt e knaqën e në sëcëllën dit, përshaj se e di që mundën e më knaqë krejt. Më sarën e që të sen, shkon e dhe njerën vetë në kalume i kumë spiku krejt sen, edhe fajmë derit krejtve që kini. Fajmë derit edhe që kjo, është krejt prej juve, përshaj da fajmë derit krejtve që më kini më bështet. Krejtve, ju dushe. Eze, vazhdojna me video që tashtë, qëkajmë fushkosov, qëkajtë artim. 2 hours later. Ajde, ajde.
që ku erdhëm profesor, po ardhëm për njene, kjo tipi që u tutë që shtërë, që e klipi. Në një shtetë. Plus, e thëtë mi kishti. Edhe, ardhëm vëcëm tha që një dhurate ka për mu. Edhe që tim ka pras? 2 hours later. Palta. Hajde këtu, hajde këtu. Dhe është që kjo palta ja që të. Edhe është edhe palta, se jo me palta prej emisionit. Hehehe, baba, s'ka. Pe Bajramit. Fjero. Ava, ava, ava. S'po vëmë që t'knish, po... Dreqen, dreqen, dreqen. Qëto? Qëto agën? Uf, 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 fresh, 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 fresh. Më mirë me në kohë nga e ferës që janë i shpë. Këmë bufë, më, këmë bufë, rë, këmë bufë. Nëjse, e kryna. What a nose. Rizit, edhe... Ju shpresoj të kryej. Mirë po prapë se prapë, ja ka vlejtë se ju më knaqë unë, po shpeseli që ju jeni knaqë. Nëse e keni po vedon, dheri qëto, komentoni MSI, edhe në gjyre në MSI-t, pra pytja a e kuqe a argent. Bëne MSI e kuqe, ose MSI e argent, edhe në që mënyre di që keni këshurë dheri qëto. Ose bëjnë e ditë komentit. Ndërsa, faimderit shumë, edhe një dhe në ku, faimderit krejtve që... Kini më bështet me krej që të rukëte me të përkës, po halas ku më kry, halak ka ma shumë se ka edhe disa apsina tjera përbashkune me gjirafën. Për atë qka këfajnderi krejve, nësi ju ka bëqy që këve dhe bëjnë një like, dhe një jetë në konë nësi një rinë kanalin dem, subscribe, pra e kini që atë kuqë në poshtë, dhe se ta vëgjendën. E zë jim lodhë që ta shpak, po e kry që të vedo edhe për atru si gjëm edhe me publiku pra sët për juve. Qka qka djema, shimi, kaloni mirë edhe agungashi. Mitrovic! Peace.